Do zgjidhje përsëri, si profesion, si jetë, si karrierë? Tregoj drejtën, po. Se, si të them, unë çdo herë edhe kështu shumica e shokëve thojnë pse si një pa na balerin. Sepse ak, pak, ak, si të them, ushtrime ban si kur je fëmi shumë, po tana e ki shumë atlet. Për shembull, se për shkak se si, ku të shkojsh, do më thonë, si në balet, si në ansambl, ku të shkojsh, e ke 2-3 orë prova. Do më thonë, si para shfaqës, do më thonë, e ki një orë nxemje, ose gjysë ore nxemje, shkon dhe vesh kostimin, shminkohesh, grim, hungjesh, pi kafe, pret pjesën, e lunë shfaqën një orë, 2 orë, së tash, edhe.